Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në ditën e 60 të protestës në bulevard para kryeministrisë ripërsëriti kushtin për qeveri teknike, ndërsa tha se nuk bën asnjë pazar në kurrizje të kësaj kauze. Basha ironizoi deklaratat e kryeministrit Edi Rama se Partia Demokratike nuk ka as platformë dhe as leadership, duke drejtuar këtë thirrje. Ti thua që Lul Basha s'ka as platformë, as ekip, as leadership. Ti e ke fare thjesht, ti ke gjitha. Edhe Ilir Mbeta të ka thënë do vi me ty, lëroje prakariken, ti japim shqiptarve zgjedhje të tjera të ndershme. Nuk ka prill pa plaka, apo jo? Do ikin dhe plakat e prillit. Ajo që bëhet më e fort çdo ditë, ajo që bëhet më e madhe çdo ditë, është bashkimi i shqiptarve për zgjedhje të lira e të ndeshme. Basha ju përgjigj kritikave të ndërkombëtarëve, kur tha se asgjë nuk e lëkund atë nga kërkesa për zgjedhje të lira. Nuk ju referua një emri konkret, por foli për ata ndërkombëtar që sipas tij recitojnë vjershat e Taulant Ballës. Sado recitime nga goja Taulantit apo nga dora Taulantit të bëj çdo kush në çfarëdo gjuhë në Tiranë, këtu do të ketë vetëm zgjedhje të lira të ndeshme dhe vetëm qeveri teknike për t'i garantuar ato. Ndërkohë aleati i Partisë Demokratike Krye Republikani Fatmir Mediu tha se qëndrimet e njanshme të ndërkombëtarëve po e përkeqësojnë situatën politike në vendin tonë. Prandaj do të ishte mirë që çdo lloj qëndrimi ndërkombëtar, përfshi dhe atë të ministrit jashtëm gjerman, radhë parë shtroi një pyetje: a ka kushte për zgjedhjet lira të ndeshme në Shqipëri? E dyta, a ka institucione që funksionojnë në shërbim të ligjit dhe jo në shërbim të klaneve korruptive? Dhe padyshim, të gjitha marrëdhëniet e nevojshme për të arritur që të kthejmë në një normalitet institucional raportet tona me qytetarët shqiptar. Deklaratat njanshme, qëndrimet njanshme vetëm konfliktuojnë situatën, krijojnë kushte shumë të vështira për të arritur zgjedhje dhe për të krijuar dialog. Sipas Mediut, nuk mund të ketë zgjedhje të lira dhe me standarde me këtë qeveri.